Tirana, një ndër katër skuadrat pretendente për titullin kampion të këtij sezoni në Super League, ka zgjedhur Durrësin për të kryer një mini fazë të shkurtër përgatitore në prag të fazës së dytë të këtij kampionati. E grumbulluar prej dy ditësh në resortin tropikal të plazhit të Durrësit, aty ku është dhe rezidenca e ekipit ton kombëtar, Tirana në ndrejtimin e trajnerit Gugash Magani ka nisur procesin stërvitor me dy seanca në ditë, para ditën në aspektin fizik buzdetit me vrapime dhe ushtrime të ndryshme fizike dhe pasdite në planin taktik dhe veprime me topin. Ndërkohë tek Tirana kanë mbritur edhe përforcimet e para në këtë mercato janari, ku deri tani janë afruar disa futbollistë, ku goditja më e madhe vlerësohet afrimi i Gjergji Muzakës, i cili la flamurtarin skuadrën me të cilën mbylli dhe fazën e parë për të veshur tashmë fanelën e Tiranës. Ndërkohë që janë afruar edhe dy brazilian, Carlo Cesar Tavera dhe Marcio Borges dos Santos. Në një prononcim për Adrianet, trajneri i Tiranës Gugash Magani u shpreh. Veçanta është që na kanë lojtar shumë cilësor, çka na jep shumë premisa dhe motivim që pjesën e dytë të dy fazave t'japim gjithçka për objektivin që kemi. Do të vazhdojë merkato e Tiranës, ndjeni se keni nevojë për të plotësuar një repart të veçantë? Normalisht që jemi si gjetur shumë vështirë të shi në janar që të bëhen shumë blerë, sepse këtu në Shqipëri, pra nga tregu vendës lojtarët që janë në Shqipëri, janë në kontratë me skuadrat e veta, kështu që nuk mund t'i marrim. Ndërsa nga tregu ujë kemi alternativa, po kemi edhe plane. Vetëm dje kanë ardhur dy brazilianë, ne jemi duke i pa. Dhe dje nga mendoj nga e mërkura do ta mbyllim edhe fazën, sepse normalisht do ta mbyllim te problemin e mercatit, sepse vjen edhe kampionati, për 10 ditë vjen kampionati, kështu që lojtarët që duhet të vinë, duhet të vinë me skuadrën. Jeni ndër katër skuadrat që pretendoni titullin kampion këtë vit. A ndiqni se ç'po ndodh me skuadrat e tjera? Jemi të interesuar me gjithatë, unë mendoj që ne duhet të shikojmë punën tonë, pra duhet të shikojmë skuadrën tonë. Unë them që janë 18 ndeshjet në fushë, janë 354 pikë, edhe nuk duhet të shikojmë se çfarë bën kundërshtari, ne duhet të fitojmë gjithë ndeshjet tona, po i fitojmë gjithë ndeshjet. Pra ku them 18 ndeshje brenda edhe kundërshtarit tonë, nëse fitojmë atë dalin sipër tyre. Tirana do të qëndrojë rreth 2 javë në Durrës për këtë mini fazë përgatitore, ku veç procesit të zakonshëm stërvitor, janë parashikuar edhe 2-3 ndeshje miqësore, duke nisur që nga testi i parë kundër Teutës i planifikuar për të luajtur të shtunën në orën 13 në stadiumin Nikodovana të Durrësit.